Mbrëmjen e së shtunës, smuret e Kalasë Elbasanit u ndriçuan nga një koncert i madh festiv. Nëndritat e ndriçuara të Kalasë dhe tingujt e muzikës rock, qindra qytetarë shijuan kënaqësinë një natë vere të jashtëzakonshme. Performanca të mrekullueshme nga artistë i njohur dhe dashur për publikun krijuan një atmosferë magjike. Lorenz Hasrama, këngëtari i njohur për energjinë dhe interpretimet e tij të jashtëzakonshme, ngriti skenën dhe i mahniti të gjithë me zërin e tij. Urban Band, grupi që solli ritme të fuqishme rocku, mbushi qendrën e qytetit me energji dhe entuziazëm. DJ Enrico, me miksimet e tij fantastike, e transformoi vendin në një skenë të vërtet koncerti, duke mbajtur atmosferën të ndezur gjatë gjithë mbrëmjes. Ky event ofroi një mundësi të shkëlqyer për të kaluar një mbrëmje të bukur verore në shoqërinë e miqve dhe familjes, duke shijuar muzikë të shkëlqyer dhe një atmosferë të ngrohtë. Qyteti i Elbasanit tregoi edhe një herë se dita krijoi ngjarje të paharrueshme, duke i dhënë banorëve të tij dhe vizitorëve një natë plot me kujtime të bukura.